Reforma zgjedhore ka rinisur procedurat nga fillimi në grupin e dialogut mes Partisë Socialiste dhe Demokratëve të Rifemelimit, teksa mbetet jashtë loje Lulzim Basha, formatin që riktheu në qendër të diskutimit me palën kundërshtare, Oert Bylykbashi e vlerëson të drejtë. Raportet politike të vendosura janë më drejtë, çdo çështje që është për të diskutuar, e ka diskutuar apo jo më parë dikush tjetër, do të merret dhe do të shqyrtohet dhe të jepet zgjidhje nga ky grup dialogu. I mandatori Sali Berishës tregon se ambicia opozitës shkon për te kodit elektoral, teksa nënvizon nevojën për një sistem të ri zgjedhor. Ne duhet trajtojmë problemet e sistemit zgjedhor. Dakordësia e 5 qershorit 2020 është shumë e rëndësishme. Duhet kthehemi tek ajo dakordësi. Nuk mundet që një parti, si që LSI-a, në 2021 mori 108.000 vota dhe vetëm 4 mandate, dhe një parti tjetër, si Partia Socialdemokrate, me 30.000 vota mori 3 mandate. Në thonë, në diskutoni edhe ndryshimin e sistemit zgjedhor në këtë grupë? Ai për ai, sa neve imi të detyruar që të trajtojmë rekomandimet, vendimet gjykatës kushtetuese, çdo gjë që garanton shqiptarve zgjedhje që janë të drejta. Një propozim tjetër i shprehur edhe më parë është detyrimi i qytetarëve për të votuar, për te vullnetit personal të secilit. Një nga qëndrimet tona është që ne duhet shkojmë në praktikën që ka Belgjika, Greqia, Australia, që kanë futur votimin e detyrueshëm pikërisht për këtë. I paknaqur është me drejtsinë për sa i përket ndëshkimit të krimeve zgjedhore. Për këtë arsye kërkon ashpërsim të masave. Të përmirësojmë, të specifikojmë dhe të forcojmë edhe ndëshkimin penal dhe politikën penale në lidhje me krimet zgjedhore. Ne mund ta shtrëngojmë vidhën akoma më fort, por deri në këtë moment SPAKU ka detyrimin për ta bërë me ligj. Nuk e ka bërë atë që duhet bëj, SPAKU dhe prokuroria e zakonshme. Nga majoranca nuk pati prononcime publike pas mbledhjes, ku gjashtë antarët e grupit të dialogut caktuan 4 ekspertët të cilët do të përgatisin planin e punës, ndërsa ju la detyrë kryetarës së kuvendit që t'i kërkojnë asistencë ose beodirit me ekspert për adresimin e çështjeve të legjislacionit zgjedhor.